Qeveria i detyrohet çdo të verbri 100.000 lekë të reja për shkak të ndërsimit të pagës minimale në vitet e fundit. Qendrimi i kryetarit të verbërve të Elbasanit, Ahmet Kaçi, përfshin rreth 700 persona me probleme shikimi në këtë rreth. Vendimi 277 përcakton që çdo i verbër do të marrë një pagesë mjore në masën 70% të pagës minimale. Kjo ka vazhduar deri në vitin 2008. Në vitin 2008 është hequr kjo pa ndryshuar vendimin e qeverisë, domethënë në shkelje të ligjit, ligji është në fuqi akoma. Por pagesa është kryer vetëm me inflacionin, me indeksin e inflacionit. Luhet luaja e ping-pongut nga dera e pushtetit vendor te dera e pushtetit qendror, edhe ka disa komuna, edhe një pjesë të mirë të verbëve flas për degën e Elbasanit, që akoma s'kan marrë të plota detyrimet për pagesën e gjisë elektrike. Një tjetër shqetësim që ngre shoqata e të verbëve është mungesa e përfaqësimit të kësaj kategorie nëpër institucione. Do të jemi ne ata që të përfaqësojmë shoqatën e të verbëve, edhe të kërkojmë drejtat për të verbrit. Jo njerëz që i caktojnë qeveria, sepse një person që cakton qeveria është më kollaj të mirë kuptohet me qeverinë, një vetëm sa një shoqatë e tërë që çon përfaqësuesin e tij. Përfaqësues të personave të verbër thanë se qeveria ka pranuar borxhin, por nuk ka mundësi shlyerje për mungesë fondesh.